ardha jo kur nga ana ime, dhe po ashtu kam thënë që përderisa ne si shtet i zbatojmë të gjitha gjykimet e gjykatës kushtetuese, kjo e tregon në fakt fuqinë e demokracisë sonë. Deri sot në historinë tonë 18 vjeçare si shtet nuk ka ndodhur asnjëherë që institucionet mos t'i zbatojnë ato vendime në plotni, pavarësisht sa i pëlqejnë ajo. Okej, si keni gjetë raportet në 2021, si keni lënë edhe mbi të gjitha, çfarë kërkon sot Amerika nga Kosova? Për shkak se shpesh viteve të fundit kemi dëgjuar se si pra kërkesat e amerikanëve ose edhe të evropianëve janë kërkesa ndëm të sovranitetit që besoj se sarut këtë pjesë. Po në esencë, çfarë kërkon për Kosovës sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas një pune të jashtëzakonshme kërkojnë që Kosova të jetë një partner kredibil, një partner cilës mund t'i besojnë, që kur premton diçka e realizon, në qoftë se nuk mundet, t'jemi të sinqert me ta dhe të themi, këto janë vijat tona të kuqe. A ka ndodhur gjatë këtyre viteve? Nuk i bëjmë asnjëherë. Unë mund të them që si presidente në çdo takim që e kemi pasur, kam qenë jashtëzakonisht e sinqert dhe hapur me ta. Ata e kërkojnë këtë që e quajnë no surprises rule, pra rregulla e mos befasimit. Pra kërkojnë që mos të befasohen, që të dinë që ne jemi partner në të cilin mund të besojnë. Besimi është në fakt përbërësi kryesor i çdo relacioni, siç e dini, qoftë në relacionet përbrenda, qoftë në relacionet me shtetet. Në momentin kur e ndërton atë besim, edhe mund të llogarisësh në ta. Pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar asgjë më shumë pos që të kenë besim në ne dhe që ne t'jemi të hapur me ta se cilat janë vijat e kuqe për të cilën ne si presidencë kemi qenë gjithmonë të hapur. Kemi qenë të hapur se në asnjë mënyrë nuk pranojmë asnjë centimetër e territorit Kosovës të negociohet, në asnjë mënyrë nuk pranojmë që funksionaliteti ynë i brendshëm apo parimi i unitaritetit shtetit të negociohet, në asnjë mënyrë nuk e vëmë në pikpyetje as pavarësinë, as sovranitetin e vendit tonë, pra ato kanë qenë vlera apo vija të kuqe të cilat asesi nuk mund t'i tejkalojmë, siç nuk mund t'a tejkalojmë as Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dhe mund të them që nuk është që kanë kërkuar ndonjëherë një gjë të tillë, por është mirë që tani është betonuar gjithçka me këto vendime të presidentit Trump, të cilat janë si rezultati një koordinimi me ta, një bashkëpunimi me meq, një besimi reciprok që është ndërtuar me ta. Në të kaluarën ka pasur gjëra të ndryshme, ju e dini, ka pasur kërkesa për asociacionin, ka pasur presione të lloj-llojshme ndonjëherë, por ne kemi qenë të qartë. Nuk bëhet asgjë kundër Kushtetutës së Kosovës, nuk mund të tejkalohen ato parime që janë vendosur nga vetë gjykata kushtetuese në vitin 2015, nuk mund të negociohen ato që i përmenda më herët si vija të kuqe, dhe kemi jo vetëm mirëkuptim të plotë, por mbi të gjitha ajo që e kemi arritur me këtë administratë është një plan konkret se si të ecët përpara, qoftë në NATO, qoftë në njohje të reja, qoftë në zhvillim të përbashkët ekonomik, dhe mbi të gjitha, siç e thash, një relacion që nuk është pengisërbismë. Kjo është më e rëndësishmja, që të sigurohemi në fakt që mos të presim se çfarë po ndodh në një takim atje në dialog me Serbinë, i cili varet si rezultat edhe nga fuqi që jo vetëm nga ne, dhe ajo pastaj ta përcaktoj dinamikën e relacioneve tona. Jo. Më nuk do t'jetë ashtu, se paku kështu jemi marrë vesh ne, se si do t'jetë tani unë nuk e di, sepse tani janë akter të tjerë në institucione që të cilëve ne ua kemi lënë një trashëgimi të fuqishme të këtyre relacioneve dhe si do t'i ruajnë ato është në duart e tyre. Fakt është duk prej fillimit, ose jo bashkë në fillim, pra derisa është afru kjo plani franko-gjerman, marrëveshja e Ohrit, është duk që gjithçka po ecë mirë në këtë raportin mes jush dhe zotit Kurti, i kishit fitu zgjedhjet, pra rezultatin historik të 14 shkurtit 2021. Mas madhe, spekulimet kanë qenë që pikërisht për shkak të raporteve, pranisë tuaj në konferenca të rëndësishme, samite, ose qasin disi që Shtetet e Bashkuara, por edhe vendet të Bashkimit Evropian, ja mbyllën derën Albin Kurtit dhe ja hapën Vjosa Osmanit. A kanë qenë të vërteta këto? Edhe realisht, a është qarja parë mes jush dhe zotit Kurti plani franko-gjerman? Tani unë kam kryer detyrën time shtetërore dhe kushtetuese dhe nuk i kam marrë askujt asgjë. As nuk ja kam marrë prerogativat kushtetuese, as ftesat, as të drejtën e përfaqësimit, përkundrazi,
ftesat dhe drejta e përfaqësimit burojnë nga Kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe gjithnjë kanë buruar nga aty. Ta bëj të qartë edhe kur ka qenë president zoti Thaçi, edhe kur ka qenë zonja Jajaga, sidomos kur ka qenë presidenti Fatmir Sejdiu dhe presidenti Rugova, edhe ata e kanë përfaqësuar vendin ndërkombëtarisht. Natyrisht ne kemi pas një president shumë më dinamik, siç e that edhe ju vetë, që është bërë dinamike për shkak se kemi ditur ndërtojmë relacione të afërta dhe të besimit me këta lider, të cilat janë shfrytzuar vetëm në të mirën e Kosovës. Por në të njëjtën kohë, ajo çfarë kanë bërë është zbatim në përpikmëri i Kushtetutës, e cila thot, e para, presidentja përfaqëson vendin brenda dhe jashtë, dhe e dyta, presidentja udhëheq politikën e jashtme të vendit. Qëpse e shohim se si zbërthehet kjo në komentarin e Kushtetutës, sqarohet që presidentja dhe i përcakton objektivat, edhe përfaqëson vendin jashtë, dhe që pastaj janë mekanizmat qeveritar të cilët zbatojnë këto objektiva për ta ndihmuar presidentën. Por ne nuk i kemi marrë as kujt asgjë, përkundrazi unë mendoj që ka shkuar në interes të Kosovës, që ta kemi Kosovën edhe të fuqishme brenda edhe të fuqishme jashtë. Kjo ka qenë në interes të Kosovës. Pra, unë mendoj që as kujt nuk do duhet i pengonte një presidente që e përfaqëson vendin si duhet, edhe në përputhje me interesat shtetërore e qytetare jashtë. Do duhet u pengonte sikur unë mos ta përfaqësoja si duhet, sikur të kishim ndonjë dallim konceptual rreth asaj që thash më herët, ta zëm që cilat janë vijat e kuqe ose si e kemi mbrojt në vendin. Mirë po, të thuhet se presidentja nuk duhet ta përfaqësoj vendin jashtë, në fakt unë e kam detyrimin kushtetues, e kam pasur që ta bëj një gjë të tillë dhe unë pres të njëjtën që ta bëj kushdo që do të jetë president i ardhshëm, edhe nga ushtrusja e detyrës së presidentës, sepse kundërta do të ishte në fakt shkelje e Kushtetutës së vendit, mos ta përfaqësos vendin jashtë, do thotë heqje dorë nga detyrimi kushtetues. Pra nuk mundesh thjesht me thonë le ta merr dikush tjetër, kjo është. Unë kur kam qenë në opozit atëherë, i kritikoja të tjerët kur heshnin dorë nga detyrimet kushtetuese, kështu që unë nuk kam qenë kur as niveli tilli politikanit që thjesht mbyllet në zyrë dhe nuk bën asgjë, as nuk pret mysafir, e as nuk i takon ata jashtë vendit. E kam kryer detyrën, e kam kryer me nder, e kam përfaqësuar vendin dinjitetshëm, e kam bërë këtë duke përballë Vučićin në çdo platformë ndërkombëtare, prej Këshillit të Sigurimit, në Parlamentin Evropian e në çdo cep të botës me krimet që i ka kryer regjimi i tij, dhe këtë e kam bërë ballhapur bashkë me qytetarët e Kosovës, mbi të gjitha duke treguar storien e tyre. Nuk kam folur unë për veten në ato takime asnjëherë këto 5 vite, kam folur për qytetarët e Kosovës, për dhimbjen e tyre, për trashëgimin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilën e ka mbrojtur në çdo vend, për trashëgimin e presidentit Rugova, të cilën e ka mbrojtur dhe do ta mbrojë të njëjtën, njëjtë sikurse edhe sakrificën e popullit ton. Pra, kjo ka qenë ajo çfarë kam bërë unë. Dhe secili politikan, pavarësisht ta është në pushtet apo në opozit, unë besoj që do duhet të bashkohej rreth një kauze të tillë, sepse kjo ka qenë kauzë. Ideja ka qenë jo kush po shkon aty, kush po shkon këtu. Jo kush po shkon aty, kush po shkon këtu, po kush e përfaqëson Kosovën, edhe kush është i thirrur për me përfaqësu Kosovën. Pra kush i ka Kushtetutës e përfaqëson presidenti. Kjo është çështje kushtetuese. Edhe dikush i cili ka fituar 51% të zgjedhjeve. Edhe i ka krejt mekanizmat qeveritar dhe ajo dukej, pra të paktën ato çfarë gazetarët arrinin me mësu prej njerëzve të pushtetit ose edhe prej